nuk ka qenë për gjithë vendet e OKB-s, por dhe nuk do të paguhet shumë $1 miliard për të qenë antar i përhershëm. Pak a shumë ky bord i krijuar nga Trumpi për gazën, bordi i paqes, ngjan më shumë me OKB-n që kemi antarët e përhershëm të Këshillit të Sigurimit dhe të përkohshëm, por ata që janë të gjithë aty. Të gjithë ju si e keni lexuar avokat, na sjell gjë kjo ne apo jo? Atëre ftesa për zotin Rama nuk është. Ftesa për Shqipërinë është. E para kjo. Ata kemi përfaqësues, ata kemi zgjedhur ne. Ai pavarësisht sa etarit personale. Duhet të kuptojmë diçka. Ftesa shkon tek vendet respektive që për Trumpin ka një strategji të posaçme kur në momentin kur do të ndërmarrë disa veprime, sigurisht shtetet që fton do t'i përdor për interesin e tij tek bordi. Ti jemi realist tani për këtë gjë. Zoti Rama, me atë që unë pash, ishte shumë e qartë që e priste. Pse e priste? Sepse me shkronja kapitale të shkruash një lajm që ta shikoj gjithë bota, edhe duke qenë i vetë krenuar se të ftoj Trumpin, imagjinoni ju se në cilën situatë është zoti Rama nga momenti ku zoti Trump është në krye të detyrës. Pra, të shikoni ju reagimin e tij kur erdhi një ftesë. Dhe mos harroni një fakt tjetër. Shtëpia e Bardhë ka dalë me deklaratë dhe ka brenda 2 borde. Po në të dyja borde rezulton Tony Blair. Tony Blair me lek tona ka qenë këshilltar i Edi Ramës. Pra, Edi Rama ka pas një ndërmjetës në atë bord që të propozoj emrin e Edi Ramës dhe të Shqipërisë sigurisht, sepse Shqipëria përfaqësohet. Dhe nesër, një palestinez që do vinë në Shqipëri, do vinë në Shqipëri dhe nuk do fletë të shtëpia e Edi Ramës. Ti themi qytetarëve ashtu siç është mos të themi shqiptarëve se Trumpi ftoi Edi Ramën, se ky është mashtrim publik. Trumpi ta ftoi Edi Ramën në shtëpinë e Bardhë. Atëre po, Trumpi ftoi Edi Ramën. Atëre po, e pranoj, Trumpi fton Edi Ramën në shtëpinë e Bardhë. Trumpi takohet me Edi Ramën në shtëpinë e Bardhë. Fakt konkret. Por me Edi Ramën, po jo për shkak të NATO-s, jo për shkak të krizës që mund të ndodhë me Danimarkën, por Edi Ramën në shtëpinë e Bardhë. Dhe ju e shikoni se si Edi Rama doli dhe tha ftesa personale. Asnjëherë një kryeministër nuk thot ftesë personale, sepse në të njëjtën kohë është ftuar Shqipëro, Italia, Turqia, Kanadaja dhe vendet e tjera janë ftuar. Dhe mos harrojmë një fakt tjetër, edhe Katari është ftuar, dhe mos harrojmë edhe një fakt tjetër, Ministria e Jashtme e Izraelit, sapo pa listën fillestare, tha më falën dhe zotëri, ku shkon ti dhe merr vendimare për të bërë komisionin e paqes apo bordin e paqes. Dhe nuk ka lidhje fare me OKB-n kjo gjë. Nuk ka lidhje fare. Ju thoni që Rama ka futur mik Tony Blairin për të marrë ftesën apo si? Po sigurisht, se çfarë mendon ti? Pse s'ka zoti Rama lobim me zotin Tony Blair? Mos harroni një fakt se gruaja e Tony Blair merret me këto organizata humanitare që çuditërisht ndodhen nëpër ishujt të Greqisë, çuditërisht ka ndodhur ku ndodhi në Kipro, atëre hyrja e Turqisë në gjysmën e Kipros. Megjithatë, për ta lidhur me ata investojnë tek vendet kur ka dhimbje. Familja Tony Blair investon në vende ku ka dhimbje. Dhe aty dalin me përfitime, se këshillojnë, të japin këshilla të mëdha për të shmangur konfliktet. Opozitës ja kanë ngrirë pak sa buzëqeshjen besoj, sepse duke sigurisht nuk ka lidhje me opozitën, sepse edhe unë e pash. Nuk ka lidhje kjo me opozitën. Nëse do ishte siç thot opozita, narkoshtet Shqipëria. Nuk besoj se Trumpi të ftonte një kryeministrin në një narkoshteti. Po nuk e ftoi fizikisht, më e ftoi në një forum, nuk e ftoi fizikisht. Po sido që tjetë ajo qëndron, ftesa është aty. Po nuk ka lidhje, nuk është ftesa ajo më zotëri, edhe një herë po të them. Ajo nuk quhet ftesë. Ajo quhet që një shtet që është antar i NATO-s dhe unë e dua për një arsye
të caktuar të jetë në atë bord, pra pjesa atit bordit, po jo në bord, sepse nuk është në bord, është pjesë, pra jashtë bordit janë persona të tjerë. Dhe të çoj letër, ti për shembull do të bëj unë ty një shembull. Martohet çifti. Edhe çifti nuk njeh disa njerëz që shkojnë në dasëm. Po ata që nuk i njeh, sigurisht që kur shkojnë edhe te dasma, urojnë çiftin. Sepse ai ka ftuar, pavarësisht se emri ka ardhur nga vjerria apo ka ardhur nga njerëz të njërit apo tjetër. Pra ti do falenderosh atë që ka krijuar ceremoninë. Martesën kush martohet? Çifti, jo vjerri vjera. Por a ka kosto e gjitha kjo për një avokat? Apo fundit erë një ftesë, okay, edhe ne do përfaqësohemi atje. Ftesa nuk nënkupton takim personal. Nuk është ftesë më zotëri. Është aderim të një bord jo formal. Është aderim më zotëri. Aderon. Ka ndonjë të keqe kjo? Qa ka? Kjo s'ka asgjë të mirë as të keqe. Kjo ka diçka që jep Ramës në sy të një publiku i cili mendon që Trumpi e ftoi, e shikon se ky ja doli. A kupton? Ky ja doli. Po nuk ja doli sepse takimi ose ftesa ka një diferencë të madhe. Takimi është diçka që bëhet privatisht, bëhet në takim bashkë njëri me tjetrin në shtëpinë e bardhë, ndërsa rasti me bordin nuk është diçka që bën Shqipërinë të jetë më e gëzueshme apo të jetë më e mirë apo më e keq. Nuk ka lidhje fare kjo gjë. Domethënë ku ishim as sekundi. Pasi kjo nuk ka ndryshuar. Nuk ka ndryshuar linja. Linja është e qartë. Edhe Maduro tha, hajde se do bëjmë kontakte, dhe ai tha, por çfarë thu, patjetër, mos ke merak. Edhe pas një kohe të caktuar, i çoj, edhe ku e ke sot në Amerikë ke. Ndonjëherë na i ftes kur të vjen, ki e parasysh që nuk është ashtu që si mendohet. Dua të thënë diçka tjetër, hajde thot. Hajde. Jo, s'kam problem.